Prej shumë ditësh pamja që të ofrohet në hyrje të qytetit të Shkodrës, pikërisht në lagjen Xhabie, i ngjan më shumë hyrje se një ishulli, sesa rrugëve ku vetëm para pak ditësh shkodranët lëvisnin si në çdo qytet tjetër. Ajo çfarë ka ndryshuar mëngjesin e së dielës në këtë qytet dhe ka arritur të sjellë pak shpresë në fytyrat e qytetarëve shkodran, është ndërprerja e rreshjeve të shiut. Rrezet e diellit të munguara prekohësh në këtë qytet, i cili po përjeton situatë dramatike nga përmbytjet e javës së fundit, ka nxjerrë në pa dëmet e panumërta. Ndërkohë, kjo situatë emergjente ka sjellë lindjen e një biznesi të ri, atë të transportit privat, por kësaj radhe nuk janë taksit, mjetet e duhura, por varkat. Bësh një lëvizje me varkë, duhet paguash lek. Shumë e vërtet. 200 lek, 2000 lek vjetra, si më i thonë, 2000 lek me dalë në lagjet dhe në fond Xhabi, për njëri. Në ason, do me dalë me ble 2-3 buk. Edhe shteti s'mundet me u qurë se janë 4 kate, 5 kate, janë të gjithë, si më thonë, janë njerëzit që janë të rëthum. I qenë 2 buk, të qenë 10 buk. Ma shumë, se ka njerë sa ma shumë, nuk e di, situata shumë e vështirë. Kam 4 fëmijë të vegjël, ky është i treti. Janë të mëruar? Shumë. Një katastrofe pa pome. Unë rrinë Qirok, unë kam pagu si ule 20.000 lek mua dhe rido, vetëm për mësë s'ka orë kërkush në Qirok. Asë kanë për unë në ima, asë kanë për unë asistent, asë ka orë kërkush më ne apo. Unë i bëjë thirë i qeverisë që ta shofin gjendje në Qirok se si ashtë. Të gjitha i keni siguruar vetë? Gjitha vetë, kemi orë në Shkodër, i kemi ble, i kemi që në Shirok. Qa të thamë tjetër? Si me genë ditë. Shumë. Uj shumë. Lagja Xhabie, e cila është një nga lagjet më të prekura nga përmbytjet, është kthyer në stacionin qendror që lidh hyrjen e qytetit me pjesë të tjera të saj.